această republică să-și cipăriți. Në rastet të tila, nga njerën dodojnë edhe ca lapsuset të bukura, neve u kërkojmë gjes për problemin teknik që kishim, por nuk ishte edhe aq problemi madh, sepse himnet shtetërore apo kombëtare i dëgjojmë me kënaqësi dhe nga dy herë kur është nevoja. Shumë faleminderit për duratokitë tuaja dhe për mirëkuptimin. Është mbrëmje festive dhe siç jeni pothuajse të gjithë të informuar, Lapshi bën për vitet e tëra një punë të jashtëzakonshme me fëmijët, por jo vetëm në ruajtjen dhe kultivimin e gjuhës sonë të bukur shqipe. Flamuri kombëtar i Kastriotëve, simbol i lirisë, i pavarësisë, i ëndrave për një ardhmë ri më të mirë të kombit shqiptar në xhirin e kombëve të përparuara të botës. Por konferenca ambasadorëve në Londër në vitin 1913 i Shkoqës Shqipërisë së 28 nëntorit 1912 shumë gjysmën, më shumë se gjysmën e trojeve të popullsisë shqiptare. Qenjet balkanik dhe fuqitë në dha, me që thatë nuk arritën të marrin popullin shqiptar idejën e shqiptarëve të bashkuar. Fryti kësaj ideje që ka lëvizur historinë shqiptare do të ishte dhe do të jetë ushtria shërimtare e Kosovës, e cila me luftën e saj heroike dhe me përkrahjen e shtetëve të bashkuara të Amerikës dhe forcave të NATO-s, me në fund do të shliroj Kosovën për pushtimit të Serbis dhe Jugoslavis. Pasarësit e Ismail Qemajnit, Luiz Gurakuqi, Isa Valentini, Hasan Prishtina e delegatët e tjere të kuvendit të Vlorës kanë sot dy shtete. Me vete të lirave të mosvarme, Shqipërin dhe Kosovën. Në Kosovë dhe në Shqipërin, por dhe në trojët etnike dhe në mërgatë sa herë vjerë 28 nëtori në kujtojmë se është ditë lindja komandantit legendarë dhe Vjasharit, ku në fund vullin e liris e vendosi ushtria shërimtare Kosovës, duke u bë publike në laush të Drenicës, pikrisht me këtë ditë të shenjtë, duke shënuar datën e 3 të 28 nëntorit të vitit 1997. Në mënyrë të veçantë 28 nëntorit kujtoj qëndresën e këti herojit e familjes e ti me 5 dhe 6-7 mars të vitit 1998. Kjo luft historike në historin e re të Kosovës njësët me emrin epopeja e ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Shpresojmë se një të ardhme do të largët do të festojmë bashkimin e kombit tonë në një shtetë, sepse kështun do të zgjilte njëher e përgjithmon një të padrejt historike e cila u vendosë në kancelarit e fuqive të mbladë, duke mos përfilur fale për netin popullit shqiptar, dhe duke shkelur mbi gjakun e shumë patriote të cilët ishtin sylim shlirimin e trojeve e shqiptare. Kjo fest le të na shërbej si një moment kthese, reflektimi, për atë se kemi bërë dhe qka duhet të bëjmë me tutje që shpirti atyre që dha një jetën për këtë ditë të ndihet i qetë në botën e amshueshme. Roft për jetë flamuri një kombëtar, lavdi dhe përkullje veprës sakrificës se dëshmorëve të kombit. Jo me vetë dijet plot bën një diçka shumë madhe për gjithë shqiptarët këtu, për integrimin e shqiptarëve dhe si në mos qëllime të cilët rritën dhe zhvillohen këtu në Zvicër. Dhe për këtë arsye duhet të falenderoj shumë gjithë organizatorët edhe Lapshin në Zvicër. Mua nuk më vete dhe tjetër, sepse besoj ma shumë se gjithë shka tjetër ju prisni këti dëgjoni fmi të duaj për recitimet e mrejt lushme të cilët i kanë bë ato dhe nuk duaj që ju lodhë më shumë, se besoj që jeni lodhë shumë këtu, atëher ju përshëndese dhe ju rojë që të kaloni një mbrëmje shumë mirë. Falënderi shumë. Të nderuar bashkia dhe parë, të nderuar të gjithë një pjesë marës, të nderuar kryesi antarë në simbëdhënës të shkollës Shqipe Lapsh. 28 nëntori është kremtimi i pavarësisë dhe vlerat të identitetis dhe kulturës tonë kombëtare. Të ruash gjuhën tënde, të flasësh e të shkruash nuk është vetëm kulturë, është atë dhe dashuri. Nxënësit e shkollës Shqipe në Zvicër dhe arsimtarët e tyre që përkujdesen që gjuha e shqetë të shqetë Shqipe të mos harohet dhe të kultivohet brez pas brezi këtu, është shembulli më i mirë i mërgatë të zonë.
Një falenderim i veçantë shkon dhe për prindrit dhe për prindtarët e shumë që kontribuojnë në arsimin e shqip krahas punës tyre të përditshme. Të gjithë ata mësues që mbajnë gjallë arsimin dhe kulturën e Andreut janë heronjë të vërtet në ruajtjen e gjuhës dhe identitetit tonë kombëtar. Andaj në emër të stafit diplomatik të Republikës së Kosovës në Zvicër urojmë festën e 28 nëntorit duke ju falënderuar për punën dhe kontributin e paloshëm në përcjelljen e diturisë në gjeneratat e reja. O fjala ime, është për mbi pushkës, se mja kam prek të një lautës, e ka do shkallën, o me mandat, se ka kujtu që s'ka u shkallën. O lese kota, për do statuse, se pra në vas, ta me u banuse, o kam në ban, do këndi me zon, Kosovë, o vendi kam shpirtrimërisht, Kosovë, lule bukur e Shqipërisht.
ty mendoj, kur mbaron dita, të dhe botën kur e ka plon. Edhe hëna do t'a dije, edhe dili do t'e ke pa, për qarke se e rëkulli, si Shqiperia vet nuk ka. Shqiperi o mena jon, festa jon është edhe festa jon, vin nga Kosova e Dardanis, rene t'i kam për të lasgjis. Vin nga Dibra e Tetova, në manastrin shkrojnë ati shkrova, kem një gjuhë dhe një flamur, adopton në vendin tim. Jam Kresheva, jam Janina, motra të ndora në kohet të fshira, qameria na qon fjoll, me 28 për dua me orë. Jam Plava dhe Kutsia, në Vulqini dhe Tivari, jam Azia e të Gjondulli, të ti jemi në të flamurit. Të gjithë jemi shqipetar, pa drejtisht jemi të ndorë, të besuar dorë për dorë, do bashkojme të gjithë në vlorë. Të gjithë me një gjuhë e flasin, e jona Shqipëri, si në Struge, në Tiranë, e në Kalabri, në Ulqine, në Preshevë, në Shkupe, Prishtinë, nga Kalaja e Janinës për gjithë Shqipëri. Pse jemi të ndarë, Morte, coach, ne dore, sigue, durme, color. Chuspas, mole.
Nga qdo amezi i trimit, në këtë ditën e bashkimit. Jam Kosova e trimeris, lulje e bukur e Shqipëris, me qoj isa shpirt pilurit, mu me tha të thërek flamurit. I iridës jam iliri, ilir duam me mbet, për qfar do gjevahiri, Shqipëris e ja për jet. Jam ulqini, jam majsia, edhe mua me thërek liria, jam majsia dhe gjonluit, jam Shqiponje në parë të flamurit. Tun gjatë jeta në Shqipëri, un jam qami tek TV. Shqipëri të qosha falë, te kam nën e me ke djallë. Jam Preshevë në nëmurë, nuk mundu të duroj. Jam flamuri ku që zi, sri dorë me në robri. E dashur në në Shqipëris, jam dhe një porosi. Te farën ga mërgjimtarët, lëp e djesë margaritarët. Larnë dhe të mërgjimit, shtrua cofrën e bashkimit, mu në ditën e mërtet, roshë më shqiri për jetë. Mur jeton si punja, kokën e lartë sa shumë plenar, isën botës që janë si pëtar. Te ku që ka flamurit, me shqiponin me ti krec, na jep erën e të bukër, njam shqiptar me besën dhe, ndaj për ne për shdo fis, vish me gaz një plus të kuqe. Sko në mishë, dhe mishë, sa e rojan të zëmëtë, zëmëtë. Sko në mishë, dhe mishë, a e një zëmë, zëmë, zëmë. Vendetit, vjen gjua Shqipe e venditin.
Ku qëndën bashat, ku qëndën trimat, ku qëndën nënat, si në vendin ti. Nënë babë, unë i dua, se kujdesin fort për mua. Me ushqejnë e me mësojnë, pa me veshën me pastrojnë. Dhe me rritën me mundime, me gëzim e hitërime. Po dhe unë i sigurojnë, gjithë të mira si harojnë. Kur të rritën do të punojnë, nënë babë ti ndërojnë. Quha jone sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjirë. Sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e lirë. Unë shatë të qesit, unë i sa përë
o să-i pun la pașconi de aur. E toi cu ce zi, e toi cu ce zi, hei, hei, cu ce zi, o creștinia, tu tu aș Kosova, e cea. Hei, hei, cu ce zi, o creștinia, tu tu aș Kosova, e cea.
pretendit që ka thot nëna, se shumë ne, se shumë na bashk të të jina. Disa motra jemi tash, po të bëhemi të gjitha bashk. Vjen Kresheva, vjen Qamaria, shkupit të tova plava e guzia, kënar do të valoj flamuri ku që zim, kretë troje që bare me një Shqipëri. Kus në ndarë me rukë të mbarë, me o babash, për bashkim kombëtarë. Thank you.
qesë ju kujtojnë të haroj, mbalën në vëqon të naria, ti në torë të kujtojnë. A je gati moj preshev, me u bashku me to kërnan, bujarnoci dhe me dvegja, besa besën ne kemi marë. Ka hap krahët një shqipoj, bi preshev qilin bolor, prej Kosove shqiptari, na ka siel një porosi, bi ke pres në ka cëptu, erdi dita me u bashku, po kën vente amaneti, mos me unda shqipet me zbeti. Don't know.
këto 2 milionje janë shpërnda vitin e kaluar për 30 vjetorin e Lapshit, punës së Lapshit, ka ndonjë njëzriju, dhe nuk ka qenë prezent këtu, sot i kemi prezentuar dhe për shkëzën e rastin që sot për jatë këto 2 milionje, janë për zotri Adem Osmani, edhe zotri Patrik Sidaj. Zotri Adem, si që pashë nga parë, është njeri një që një vitë në rëmë është për krasë në Lapshit. Dhe në zhë moment, zhë e është gjejtë Lapshit në zhë, dhe në zhë në festim që ka përë. Kurse Zotri Fatin, e kemi gjejtë pas 20-20 vitëve, ishte administratori i parë i administratës Lapshit që i ka bunde dinarët e punës të një, do të ishte e fërën e syve. Fërën dhe e syve. Fërën dhe e shumë për këtë një njërë, po parë në më dhe se kam në vëllu të shkërë të jo për të punë e madhe që kam në shkërë në syve që kërë e mërë të të gjithë të shkërë të në bëjë dhe në të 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 të
Te n-am vința unit în balcone Între moseie și tare Te n-am vința unit în balcone Între moseie și tare Zotie Dragina solita de tena Zotin coro e băiena Felisa e o solita de tena Hai să vezi la ea! Yeah.